Deputetja Demokrate Rudina Hajdari shprehet kundër zgjedhjeve në Akademinë e Shkencave vetëm me një kandidat. Në një linjë me liderin Demokrat Lulzim Basha, Hajdari thotë se kjo është një tjetër lëvizje e partisë për të përmbushur etjen për pushtet. Deputetja Rudina Hajdari ka ndalë kundër Skënder Gjinushit. Në një postim në rrjetin social Facebook, ajo shkruan: "Më vjen keq për akademik a fugën që përpiqe të përqes metodologji a la postmoderniste të modelit francez në një akademi të stilit a la monist të vjetëruar, me persona të dalboje të mbushur me mosh të tretë që kanë kthyer akademin tonë në variantin që sharak të akademisë prostatit shprejt ajo. Akademia e prostatit zgjedhje e Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave vërteton më së miri se partia nuk kursen as institucionet shkencore për të përmbushur delirin e pafundshëm të pushtetit. Nuk ka se si të ndodhë ndryshe, revanshi i delirit për pushtet do të përmbys gjithçka dhe institucionet shkencore, pa dyshim që ato do të duhen që në kushtet e gremisjes së madhe të qeverisë të shërbejnë me përuljesi për të pohuar shkencërisht meritat e qeverisë. Këtu emërohen militantë dhe të bindur që shkojnë ush me urdhër dhe zbatojnë verborisht ato që shenë në ëndër shefi. Më vjen keq për akademik a fugun që përpiqe të përqes metodologji a la postmoderne të modelit francez në një akademi të stilit a la monist, me persona që kanë dalë boje, që kanë kthyer akademin tonë në variantin që sharak, shkruan deputetja Rudina Hajdari.